Në Kolonjë ka nisur kolonia e piktorëve të vegjël, mbi 20 fëmijë nga i gjithë qarku janë duke pikturuar zonat më të bukura që kjo trev ka. Robert Çaushi, një nga instruktorët e pikturës, tregon qëllimin e këtij aktiviteti zhvilluar pikërisht në Kolonjë. Është edicioni i katërt i kolonisë së piktorëve të vegjël të qarkut Korçë. Bëhet me ndihmën e qarkut, e kryetares qarkut, zonja Ana Verushi, dhe me nimes në bashkisë Kolonjë. Marim pjesë rreth 22 nxënës të shkollave të ndryshme nënvjeçare të qarkut Korçë. Fëmijët e pëlqejnë këtë lloj punimi, zakonisht punojnë në pejsazh, edhe i kemi përqendruar punimet në Rehov, në Borov, në Sotir dhe në Leskovik. Gjatë këtyre ditëve punojnë në Telajo, në akrilik, në pastel edhe grafika, sipas dëshirës të tyre. Dy nga fëmijët pjesëmarrës tregojnë se piktura është pasioni i tyre, ndërkohë që kanë edhe një mesazh për bashkëmoshatarët e tyre. Unë quhem Laura Çaushi dhe kam pothuajse 4 vjet që merrem me kursin e pikturës. Në këtë moment e më tërhoqi shumë pamja mahnitëse që rreth herë gjejmë në vendin tonë dhe kam vendosur të pikturoj kishën dhe shkëmbin që ndodhen përreth. Bashkëmoshatarëve të mi i them që të merren gjithmonë me aktivitete larg teknologjisë, të shfrytëzojnë kohën e tyre duke krijuar diçka të re dhe ta shijojnë. Më shumë natyrat e qeta, por edhe një nga të preferuarat e mia janë kafshët. Sot po pikturoj këtë lumin dhe pjesën e kodrës këtu. Duhet të fillojnë të aktivizojnë më shumë në pasionet e tyre. Ky aktivitet organizohet nga Bashkia e Kolonjës me mbështetjen edhe të Këshillit të Qarkut të Korçës.